Zoti Grashi, si avokat, si e shihni mbrojtjen, punën e bërë deri më tani nga mbrojtja, qoftë për zotin Thaçi, apo edhe për katër ishkrerët e tjerë, PUÇK-s? Mendoj që mbrojtja gjendet paksa në një situatë jashtëzakonshme, ndoshta jo që kanë pasur njohuri të mëhershme, sepse edhe për ata vetë një pjesë e madhe pikave të akt akuzës, e cila është konfirmuar me 5 nëndorë të vitit 2020, nuk është njohur as për ta. Dhe thotë kjo është handikepi dhe ata janë në pamundësi të përgatitjes së mbrojtjes efektive. Për këtë arsye në fillim ishte entuziazmi shumë i madh, sa që avokat kërkonin rreth 18 muaj për përgatitjen e mbrojtjes së klientëve të tyre, gjë që ishte e drejtë. Dhe prokuroria në atë kohë fare nuk deklaroi, ishte themi kështu paksa një luftë mediatike se kush ken po e mund me fakte që i ka. Mirë po, gjërat janë tepër serioze. Dhe mendoj që pikat e akt akuzës që janë ndaj zotit Thaçi dhe të tjerëve duhet të merren shumë seriozisht dhe është ajo e cila i bie shumë mirë aspektit deklarativ, për shembull prapo duhet me ndërlidh me kryeministrin e Shqipërisë zotin Edi Rama. Për trafikim të organeve njerëzore nuk do të akuzohet asnjë pjesëtar i UÇK-s, meqense ato nuk janë vërtetuar dhe këto nuk kanë ndodhur. Por ajo që është mbledhi im personal ndaj zotit Rama është se unë jam avokat, jam përfaqësues i familjes Katuçi. Zoti Mersim Katuçi jeton në matë të Shqipërisë. Ato bastisje që kanë qenë, ato hyrje krejtësisht ilegale, pa urdhër gjyqësor, në vitin 2004 të Dick Martit dhe të një grupi kriminal, mund ta quajmë, Shqipëria ende nuk e ka përmbyllur me një vendim gjyqësor se trafikimi i organeve nuk ka ndodhur. Dhe është krejtësisht janë çështje tjera politike që e gjithë Shqipëria është shumë mirë që Parlamenti i Shqipërisë e votoi një rezolutë me cilën faktikisht dëshiron ta dërgoj në Bruksel, në Këshillin e Evropës për të kërkuar një rezolut tjetër në kundërshtim me atë që dërgoi Dick Marti. Mirë po, nëse na jemi jurista dhe nëse ne shohmi Shqipëria e mbylli rastin e trafikimit të supozuar të organeve që kur nuk kanë ndodhur, jo, sepse duhet ketë një vendim gjyqësor dhe Shqipëria ka atribute të mjaftueshme, ka prokuror dhe gjyqtar të zot që të merren me dokumentacionin përkatës dhe ta mbyllin një herë përgjithmonë telenovelën e Dick Martit. Nuk mjafton vetëm rezoluta. Po jo, rezolutat nuk janë obligative, po duhet kemi një vendim gjyqësor. Nëse ne nuk kemi një vendim gjyqësor të organeve kompetente të Republikës së Shqipërisë, atëherë në mënyrë formale ne e lajmë edhe mundësinë që këto gjëra nuk janë seriozuar mjaftueshëm. Ndërsa Edi Rama nuk besoj që e din më mirë se unë, por e din gjajshëm se unë, që ka pas 5 hetime penale për trafikimin e supozuar të organeve njerëzore dhe e lënë në mëshirën e fatit familjen e Mersim Katuçit, i cili është ende gjallë fatmirësisht, i cili është me bashortën e tij jeton në shtëpinë e njëjtë që këta e fyen duke qytur shtëpi e verdhë dhe nuk bie një vendim 18 vite pas ngjarjes, pas bastisjes që nuk ka pasur kur trafikim të organeve njerëzore. Unë besoj që Edi Rama si kryeminist nuk mund, sicili e din që kryeministrat nuk kryjnë hetime, por duhet kërkoj nga prokuroria kompetente, tani keni edhe spakun, dhe nga gjykata që të vinë një vendim. Kështu një vendim të tillë, siç e ka sjellur gjykata për shembull sot, gjykata speciale në Hagë, të sjellin një vendim të tillë që Shqipëria nuk ka konfirmuar trafikim të organeve njerëzore gjatë luftës, të kryer kinse nga pjesëtarët e UÇK-s, dhe do të kemi një dokument juridik të vlefshëm me cilin do ta luftojmë raportin e Dick Martit, por gjërat janë shumë të thella. Ne kemi edhe një raport të prokurorit amerikan Clint Williamson, i cili para vitit 2015 kur u votuar gjykata speciale e demantoi raportin e Dick Martit për trafikim të organeve njerëzore, por ai tha se është i përgatitur që të paraqes akuza të tjera, që fatkeqësisht ishin akuza për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Dhe këta pushtetarë tanë, këta deputet tanë të Republikës Kosovës, më 3 gusht vitit 2015, nxorën një ligj për gjykatën speciale pa e lexuar fyase fare nenin ne, dhe në nenin ne ishte demanti se trafikim të organeve njerëzore nuk ka ndodhur. Po ja që tani, as Hashim Thaçi deri në Pjetër Shalin, nuk janë të akuzuar dhe kur nuk do të jenë të akuzuar për trafikim të organeve njerëzore, por janë të akuzuar për vepra të tjera penale që ligjit i dhanë fuqi, i dhanë ligjit një disa nene që janë prej 12 deri në 16 dhe me këto mban ata të paraburgosur. Që do duaj, të jemi ne, sepse këtu përfshi gjithë kombi, nuk u përfshin vetëm pjesëtarët UÇK-s, nuk u përfshin vetëm shqiptarët e Kosovës, ne që jemi,
po u përfshi dhe Shqipëria, se kinëse në teritorin e Shqipëris ndodhen gjarje tragjike sa që e diruan Këshillin e Evropës që të kërkoj hetime. Dhe kërë kërkun këto hetime, hetime dolin që s'ka ndodhur asgjë. Dhe për këtë arsye, nuk do duhet të votoj kur gjykata speciale ashtu siç e kemi tani.